Mirë se erdhët në Letrat Rrëfejnë, jam Diana dhe do bëj leximin e juaj të radhës të dashur Virgjëresha. Hapja e letrave quhet busulla, që kemi jugun, perëndimin, lindjen dhe veriun. Mesazhi i përgjithshëm apo ky lexim tregon një virgjëreshe që ka kaluar një energji shumë impulsive dhe të paqëndrueshme drejt nevojës për stabilitet, qetësi dhe diçka më serioze. Ka ende dëshirë për ndryshim, virgjëresha dhe fillime të reja, por tani sikur nuk po kërkon vetëm emocion momental, por kërkon diçka që ndërtohet dhe zgjat. Këto duket qartë, virgjëresha po lodhet nga gjërat që nisin fort dhe më pas humbin drejtimin. Po fillojmë me jugun të dashur virgjëreshe, nga po vjen që është asi i shkupive. Virgjëresha vjen nga një periudhë ku ka pasur energji të re, motivim ose dëshirë për të ndryshuar diçka në jetë. Mund të ketë qenë një fillim i ri, një ide, një njohje, një projekt, ose thjesht nevoja për të dalë nga rutinat e përditshme. Kjo letër në fakt tregon shumë energji mendore dhe dëshirë për lëvizje të dashur virgjëresha. Problemi është se jo gjithçka ka qenë e qëndrueshme. Ka pasur entuziazëm, por jo gjithmonë qartësi. Praktikisht kjo është një dëshirë për ndryshim, shumë ide ose plane, nevojë për më shumë pasion në jetë, por edhe lodhje nga gjërat që nisin shpejt e më pas humbin ritmin. Perëndimi, çfarë po lë pas virgjëresha, është kalorësi i shkupive. Virgjëresha po lë pas një periudhë të paqëndrueshme. Kjo letër flet për lëvizje të shpejta, vendime impulsive, njerëz që hyjnë e dalin ose situata që kanë shumë zjarr por pak stabilitet. Për disa kjo lidhet me një person impulsiv ose jo serioz, për të tjerët me vete mënyrën se si kanë vepruar kohën e fundit, ta them kështu. Duket sikur tani virgjëresha po kupton, nuk mund të jetosh virgjëresht gjithmonë vetëm me adrenalinë dhe emocione momentale. Po largohesh nga kaosi ose paqëndrueshmëria. Nuk do më gjëra sot po, nesër jo. Po kërkon më shumë siguri dhe seriozitet. Lodhje nga njerëz që premtojnë shumë e japin pak. Lindja, që është 2 të kupës. Çfarë ke përpara? Përpara duket një lidhje ose një bashkëpunim i rëndësishëm. Kjo është një nga letrat më të mira. Parafrime emocionale, pajtime, marrëveshje, partneritete ose lidhje ku ka reciprocitet real. Pas gjithë paqëndrueshmërisë virgjëreshe, kjo letër sjell energji më të qetë dhe më të sinqertë. Këto duket dikush që më në fund e kupton, apo dhe të kupton pa lojra. Kjo mund të jetë përmirësim në marrëdhënie, njohje me potencial serioz, komunikim më i mirë, mund të jetë mundësi për bashkëpunim të mirë në punë ose jetën personale, lidhje më të balancuara emocionalisht të dashur virgjëresh. Dhe veriu, hapi tjetër që duhet të bëj virgjëresha. Kalorësi i monedhës. Këshilla shumë praktike. Virgjëresha duhet të ecë ngadalë, por sigurt. Kalorësi i monedhës nuk premton mrekullim brenda natës, por premton stabilitet nëse punohet me durim dhe disiplinë. Kjo letër thotë mos u nxito, mos merr vendime impulsive, ndërto diçka reale hap pas hapi. Pra, të fokusohesh te rutina dhe stabiliteti, ose puno me durim për qëllimet e tua. Mos u shpërnda në shumë drejtime. Beso më shumë te vazhdimësia se sa të emocionet e momentit. Gjërat serioze kërkojnë kohë të dashur virgjëresh. Ky lexim pra tregon një virgjëreshe që po largohet nga lodhja emocionale dhe paqëndrueshmëria.
dhe po hyn gradualisht, jo me shpejtësi të madhe, po dal nga dal, në një periudhë më të qetë dhe më të qëndrueshme. Ka mundësi për lidhje se situata më serioze, por vetëm nëse ndalon së vrapuari pas emocioneve të shpejta. Mos harroni të dashur gjëresh, jo çdo gjë që vjen me zjarr zgjat. Gjërat më të forta ndërtohen ngadalë.